Ju përshëndes të gjithë miqtë Radio Televizionit Shqiptar, mirë se vini në zona 30, e nisëm kështu me një klip nga tifozërit më të shmendurat e Euroligës, që është një ekskluzivitet i Radio Televizionit Shqiptar, që do të vi sot në mbrëmje me një ndeshje mjaft interesante atë mes Realit Madridit dhe Maccabi Tel Aviv, që do të zhvillohet në orën 20:30 në Pallatin e Sportit të Madridit. Edhe nesër dhe pasnesër do të ketë padiskutim ndeshje të tjera, të cilat do të vinë ekskluzivisht në ekranin e RTS Sport në komentin e Henri Mojas. Gjithsesi sot do të flasim për basketbollin, do të flasim me një dyshe mjaft interesante. Shok skuadre aktualisht tek skuadra e Tiranës, shok skuadre në kombëtare, por janë dhe miq të vërtet në jetën e përditshme. Kam kënaqësinë të kem në studio dyshen e basketbollit të Tiranës, Endrit Hysenagollin dhe Red Voglin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Një dyshe pandar që vjoni të korni suksese me skuadrën e Tiranës. Na shpjegoni pak të kimin mes të dyve. Dhe të kasi me i madhe. Ashi, kimia mos të thuj, mos e po na merë na njonin. Edhe bome na morë këtë, ose morën mu, i ku prish pas te. Nuk fitohet mo. Kjo ka vite, në fakt, që njifemi, që të vegjel, kemi qenë kundështarë, pas te, desh fati u bom me i ekip, edhe si dy quna Tirone, si dy, ja kupto, janë shumë lidhje. Jeni ndarë, shpesherë, duke luetur të skuadra tjetër dhe qëndirë se nga golli, por prap misia me si u shkangelur. Pa tjetër, se mrena fushës për gjithmonë, edhe ku kemi qenë në shtarë, kemi qenë armiq më fushë, po jashtë fushë, pasaj... Mirë, Endrit, ti ke luetur dhe kunder Redit me skuadrën e Teutës, me Gogën, si ka qenë të përbaleshe me të si kunder shtarë, duke patur shok një jetë? Po... Se Redi ki ka ato nga cimirët e veta, si që djetë, dhe më thënë, e ku jam qenë të Uta, e ku jam qenë të Goga, gjatë ndeshjes, bënd e ndoj nga cimim këshu, po që unë, nga që ka vite që e njofë, edhe ja kuptoj shpet. Si po shkon kaminati këtë vit? Arritët fitonit Superkupën për balë Beslidhjes, një tjetër sukses për balë një skuadre. Superkupën e fitum kundër të Utës. Kundër të Utës, kupën e Shqipërisë fituat kundër Beslidhjes, ndërsa jeni përballë një skuadre që ka pretendime të mëdha, por ende nuk po shfaqet e fortë në përfinale. Tani, me të thonë drejtën, ekipi Beslidhjes është ekip që ka më përbërën e vetë shumë lojtarë të mirë, ka një budget mjaft mirë, ka një staf, dhe më thonë, ta shofësh këshu për të admiru, po që fitorët dunë dhe qik eksperiencë, dunë edhe tradit. Dhe them që me kalim në viteve do t'i vi dhe ajo, do t'i vi koha dhe Beslidhjes. Po për se Tirana do t'ngelet e pëthyeshme? Për momentin, unë them që ekipi jonë është më mirë. Edhe këtë vit? Pavarësisht se në këtë gjatë kampionatit kemi humbë, kemi pësu një tre humbje. Ato kanë lutë shumë mirë, kanë njësun vërtet frikshëm, me mbi 100 pikë për ndeshje, po nëse ideja është që kur luin kundra një ekipit fort, aty shifet pasaj kush, si që është ekipit Tironës, edhe u padhe në finalet kupës, dhe ne do vazhdem të atregojmë edhe ndeshje tjera, jo vetëm finalin e kupës. Këta e them me bindje, sepse kam shpresat duke i ditë lojtarët që kemi më përbërjet ekipit, edhe pra ndaj them dhe këshu. Endrit, trajneri i skuadrës Beslidhjes, po në këtë studio, ka deklaruar që i humbëm finalet vitin e kaluar, por gjatë ti viti, Tirana do tjetë emposhtur në skuadrë e Beslidhjes. Kjo për vetë faktin që kanë marrë dhe dy lojtarë prej jush. Si që tha dhe Redi, Beslidhja po ka një ekip shumë të mirë, por që mendoj që dobësia kryesore që kanë, në finale ato si kur zbehen pak, do shta është mos eksperienca e lojtarve që kanë, pavarësisht se kanë marrë dy lojtarë nga ekipi jonë që mund them që ishin lojtarë kryesorë që kishin minutazh, por Tirana tregoi që nuk ishte ekipi ato dy lojtarë ose një tretë ose një katërt amerikanët që na ikën, po tregoi që ekipi vazhdon të jetë dhe e tregoi këtë si në finalet Superkupës kundër Teutës, ku të gjithë mendonin që do të ishte shumë e vështirë sepse luanim në fushën e Teutës dhe arritëm fitonim mbi 30 pikë, domethënë u bë një ndeshje shumë e lehtë. Ashtu dhe në finalet kupës ku
Po ashtu gjithë mendoni që Beslidhja ishte favorite, por siç dihet në përfinale Tirana transformohet dhe siç e dim nuk ka favorit kundra Tiranës sepse në tre trofet zyrtar që janë luetur si kampionati i vitit kaluar, ashtu dhe Superkupa, ashtu dhe Kupa, dihet se kush i ka fituar. Përpara 10 vitesh lindi një shprehje, ndoshta gabohem. Ku shkonin Senagolli, shkojnë Kupat. Dhe një shprehje që nisi dhe ti i dole për Zot, sepse ku ke shkuar ti, i arritur të fitosh Kupa gjithmonë. Kush e nisi këtë shprehje, si lindi? Në atë, do më thënë, kush e nisi shprehjen, tamam, nuk ose e di, po e di që është përmendur shumë në media dhe në për gazeta, por që më vjen mirë që po vazhdon dalje ashtu, dhe besoj se dhe disa vite tjera ashtu dhe jetë. Red, ti ke epitetin snajperi, sepse futesh edhe shënon tre pikshat. Kush ta ka dhënë si epitet? Mban mend? Po, apo nuk është se... Njerëzit në përgjithësi, ato shpordashit që shohin, po kjo puna snajperit nuk vje vetë, vje me punë, me orë të tora, në stërvitje, palese duke gjujt, duke improvizu, duke... Nuk e di, unë e di qa heqë për të bëhë ato gjujtjet, po. Që të arrim aty ku, që të thonë sniper, do të kesh i loj vetë besimin gjujtje, në rallë parke vetja i, se ajo është, po, pa të besim. I thonë dhe Steph Curry të NBA, ja? Po, të më thonë, unë kam i shpreje, nuk duhet me gjujtë topin për të bëhë kosh, jo me heqë nga dora. Ka shumë veta që e gjujtë dhe heqë nga dora. Kështë, unë e kam më te që du të bëjë kosh, qofse nuk e realizoj, mërzitem. Tani, kush nga ju ka memorien më të mirë? Varë. Kush quhet për ndeshjet që keni luajtur me Beslidhjen? Për Libra është ndriti. Marim pak finalen e tretë. Finalen e tretë. Beslidhja Tirana. Po. Mbani mend kush ka qenë pikëshënuesi më i mirë? Finalja e tretë. Nëse mbani mend, ka qenë Hamati. Na e shohim ne. Duket se jo, më duket se jo, po gjithsesi, Red, ti ke ndonjë parashikim? Mos e qenë një nga ekipi Beslidhjes. Jo, jo, Davis me 22 pikë. Davis. Po, 63-76. Në finalen e katërt. Finalen e katërt. Finalen e katërt. Me sa e keni fituar? E mbani mend apo? Po, ka pasi diferencë pëlqyeshme. Edhe aty ka qenë Davis, ndërsa prit regjia mos e nxirrni të pestën sepse aty kam Ke pesa mund të dalë për... dhe Boneri. Jo, te pesa me sa më i mend kam qenë unë. Me siç dihet, ne isha pesë aty ku me ku ishte presioni më i madh. Ke qenë me një tjetër. Për sa i përket Tiranës. Me Boner besoj? Me Davis. Me Davis? Pa. Davis pas ka qenë çdo ndeshje. Ndërsa statistika negative takon tyret, 0 pik. Në finalen e 5. Po. Po unë detyrën time e bëna në finalet 3-4, që ktheva rezultatin. Pastaj e ishte çdo gjë ishte e thjeshtë. Endrit, ti ke luajtur përveç Tiranës, Teutës, Gogës, edhe në Kosovë. Dhe aty të duan shumë. Pse u ktheve? Po, besoj se kishë ardhur koha, dhe më thënë, kalova një periudhë mirë karierës time, rreth 4 vjetë, 4 sezone, si më thënë. Mendoj se isha ardhur koha, arsyet familjare, isha larg familjes dhe mendova që ishte momenti që të kthehesha në Shqipëri dhe vazhdoja karrierën në Shqipëri dhe besoj se fundi do të jetë në Shqipëri, nuk ose kemi në mend lëvizim më. Si është basketbolli po të bëjmë një krahasim Kosovë-Shqipëri? Jo vetëm nga ana e luajtur, por edhe serioziteti, tifozeria, Për mendimin tim ka disnivel. Ka disnivel, Kosova është më lartë, jo përveç faktin si nivel në fush, por dhe, ashtu që që thatë dhe ju, dhe si ekipe, si tifozëri, si stafe, ka një stafet mëdhaja, se cili ka detyrat e veta, dhe më thënë, ato pakas shumë Kosova i afrohet këtyre ekipeve europiane në nivel organizimi. Sa është një pagë mesatare në Kosovë? Mesa di unë, paga mesatare e lojtarëve kosovarë, që varion se ka dhe shumë dhe pak,
varion të dikute 2500 euro, mesatarja. Këtu? 250 euro. Shifra me të vërtet të ulta, a? Tani është rrit pak, duke u futë edhe kjo regulli ri që ka bë federata për këto lojtarë të huaj. Dhe është rriti qik vlera lojtarëve shqiptarë, me thonë drejtën, se deri vjet ishte qik e vështirë për lojtarë shqiptarë, sepse çdo ekip kush kishte lek, mund merte 5 Amerikanë, ose Serbë, ku diun, lojtarë të huaj, lojtarë të importuar, i fuste në lojë. Do më thonë, ku kam qenë... Thjesht tash i ka vënë, e ka limituar. E ka limituar dhe kjo është një mënyrë, theme drejt, sepse i jep mundësinë dhe një lojtari të ri të futet, të aktivizohet, përballet me lojtarë me nivel më të lartë. Kurse ashtu, është e çike vështirë për një lojtar që sa ka dalë nga ekipi moshave, të futet direkt, të luj kundër, ose të luj për para një Amerikani që vjen për forcim, është e çike vështirë. Dhe më nga ka bova ki, për shembull, kemi luajtur atëherë kundër mos ga bëj kundër Gogës me 5 tuj fush, 5 qapar me tuj. Dhe më dhe ne ishim 5 shqiptarë këtë Tirana, ato ishim 5 tuj. Dhe më dhe kjo është e pa drejt. Në, është e vërtet. Endrit, ti ke marrë oferta dhe nga jashtë, dhe i ke refuzuar. Nga Efes në Turqi, nga Lugano në Zvicër, dhe ndoshtë edhe nga ajo që ishte më kryesori, dhe Varezën, Serina Italiane. A ndoshta është pengu më i madhë i karierës tënde? Më thënë drejtën është peng i madhë, më thënë që s'kam provuar tiki të një nga këto ekipet, si që dijet Efesi dhe Vareze, kanë qenë dhe vazhden janë ekipe me emër, por kanë kaluar shumë vite dhe tani më duket pak si ëndër, dhe më thënë, kanë qenë, kur kam qenë moshën 21-22 vjeqare, ku kem qenë në kulmë, por që normal që është një peng, dhe më thënë, që besoj se çdo lojtar po t'i vi një mundësi e tillë, duhet ta provoj, mos ta refuzoj siç bëra unë. Po ti red, besoj edhe ti e ke një peng në karrierën tënde. Po bëdhe unë po të njëjtën gjë si puna e Ndritit dikur, jo tani. Pata një ofertë nga një ekip turk, ekip shumë i mirë. Po që ky është pengu më i madh i karrierës. Po ai është peng se jo ai 2 pikësh që humbe para pak kohësh në një ndeshje që i dha fitore në skuadrës kundërshtare? Ja, një humje gjytjes lirë me të utën, finale kupe ke qenë të utët. Po. Ajo ishte një episod, kështu që... Nuk është të ka ngel peng? Jo, peng ka ngel, po... Nuk ka qenë kismet me u fitu, se u bën shumë për 0,600 ta dolën 8 faktorë aty shpetë, u bë një që vetëm ne nuk e fitoshim dot atë. Tani një pyetje, sot të dy stërvisni edhe fëmi. A mësë është ky hapi i parë drejt fundit karrierës? A më fal. Unë kam vite që merrem edhe me fëmi, kam mbi 3 vjet, po është kënaqësi në vetat merresh edhe me brezin e ri me fëmijët, ti tregosh, ti japësh më të mirën, sepse duke pas gjithë këtë eksperiencë, gjithë këto vite, ke mundësi ti tregosh, ti mësosh gjëra që na i ka mësuar ne ku kemi qenë në moshën e këtyre që stërvisim. Kështu që për mua është një gjë e mirë, po që fundi karrierës besoj se është, sepse duke e pa veten që jemi akoma në gjendje fizike të mirë, se edhe nuk abuzojmë, kjo është një nga gjërat kryesore, dhe stërvitemi rregullisht. Dhe do të thonë qoftë se je i rregull. Edhe sa është veten në parket? Me qef edhe 2 vjet. Edhe 2 vjet. Me qef. Pastaj varet si do jenë, si do atat, si do... Se ga i erë është edhe me shonë, sa kuptohë. Shohim pak 3 video, cilat ne kemi përzjedhur nga 3 lojtarët më të mirë basketbolit Amerikan. I pari është Luka Doncic. Do më thoni pastaj se kush kë simpatizoni. Dyti është Janis Antetokounmpo. Dhe i treti Nikola Jokic. 3 basketbolist, shikoni çfarë pasimi jep Jokic. Tani me kë jeni tifoz? Kush ju pëlqeu nga këto të tre? Nis me Redin. Jokic. Jokic. Po. Endrit,
Po, unë normal që joki, se është dhe pozicioni im. Edhe të përshtatet. Unë mendoja që Redi do zgjidhte Doncic, po... Me vërtet, ti godet 3 pikësha, kështu që... Po jo, dhe Jokic godet 3 pikësha, nuk ka lidhje, po është për të admiru, sepse është lojtar me gjatësi 2-11 edhe ka një lloj vizioni, një lloj saktësie që domethënë po i habit dhe ato. Po Doncic? Edhe Doncic nuk po ja hajm hakun, është lojtar shumë i mirë, është viti 4 në NBA dhe ka rrit statistika të frikshme, ka kalu dhe Jordanin dhe Kobe Bryant, LeBron James, ka kalu të gjithë. Por që ky është më lider, më Doncic është më shumë për veten e vet. Si ta them, është më shumë për statistikat e veta. Ekipi i Jokicit po ka më shumë sukses, domethënë. Po, arritë të fitonte edhe vitin e kaluar. Doncic s'ka arrit akoma ta marrë ekipin. Po Janis? Edhe Janis është. Janis është mendoj që është stil tjetër nga këto të dy, është më fizik, më e bazon atë lojën e vet te fiziku. Ai është këto... i pamarkushëm. Është i pamarkushëm, por këto tre janë pamarkushëm, po. Kurse këto dy e bazojnë lojën te zgjuarësia që kanë, sidomos si Jokic ka është i zgjuar si Jokic është pak a shumë ka të dhonat e ndritit. Jo, edhe po ti shohësh si fizionomi ngjajnë shumë shumë herë thras Jokic kur jep ndaj pas stërvitje kështu të bukur, siç e tha ky tash edhe. Ai ngacmoi domethënë. Prandaj e kemi zgjedhur që ta ngacmojmë pak. Po ti thua ta ngacmojmë çik më shumë. Në rrjetet sociale tuaja kanë vënë re që postoni foto shpesh së bashku, por me fizioterapistin Bat Kastrati. Si ka mundësi që nuk ndaheni asnjëherë të tre? Po, ta flasim. Flasi ky se unë jam zi me atë tash. Në momentin, domethënë kemi qenë pandashëm, është zi tani, kanë bërë pak llafe. Po që para 2 ditë, kështu që. Po që unë jam në tratativa për t'i pajtuar shumë shpejt, edhe besoj se do ja dalë emisionit, edhe ai besoj se është duke na ndjekur, besoj se nuk kam më do pajtohen se s'bën. Unë nuk e përshëndesje, qoftë se është duke na pa. Red, rreth parë t'uroj sepse i bër baba edhe përpara pak ditësh për herë të dytë. Ta themi gjota që se ky nuk e ka shfaq, po edhe ky është bë para me. Është bër para te. Po i muj para. Për herë të dytë edhe ky. I uroj të dytë. Tani, fëmijën e parë e ke futur pak tek Tirana, si ultra, si zjarë që e? Pa tjetër, e kam qunë stadium, palat sportit, vinë neshe për neshe, po t'i shovësh edhe kupën me gocat kemi qenë të dy. Kështu që doja trashigojmë se zbohet e pjesën e... Tani, në thuaj pak, ti mbledhët të tifozët në për palatin e sportit, sepse në dy finalet e parë, a vitin e kaluar, nuk ka patur tifoz, Tirana u mundë. Në tre të tjera tifozët ishin. Tash për finalet gjej rastin t'i falenderoj herë sepse ka të bëj shumë edhe ana e tifozërisë, na ka ndihmuar shumë gjatë finaleve, u pa dhe ke lojtarët kundërshtar. Kishin një vjet Robinson duket, ai ishte lojtar që ishte 30 pikë për ndeshje. Se bëhet këto amerikanët që vinë, luajnë një sezon dhe ikin. Po vinë e kanë si katapult për shku një nivel më lart. Ai në gjithë ndeshjet na kishte se them na kishte ndërmu me vetëm me pikë, me kosha, me domethënë me statistika ishte shumë lart. Momentin që kanë ardhur tifozat ai u pre, domethënë u pezmatu fare se si duket nuk kishte pa atë lloj presioni, nuk e di, po ra shumë, nuk e di. Si nota me ditën. Sidomos finalja 5 një herë. Finalja 5 ishte inekzistent. Kishte vite që s'kishte ashtu lloj tifozërie, no. Dhe kam një gjuhë, se gjej rastin të ta them se kam një gjuhë që kanë thonë, jo po ja dha federata, jo po kanë ble lojtar. Tirana nuk ble lojtar, nuk merret as me arbitra. Ne jemi ekipi i Tiranës. Gjej rastin ta them, jemi ekip me traditë, nuk jemi ekip që jemi formuar dje dhe do bëjmë gjërat shpejt. Ne këto gjona ne i kanë mësu që fëmi, qa është fitoria, qa është sporti, qa është shoqëria, qa është nuk bëjmë nga këto veprime kështu. Nuk kam një gjuna herë, ke ekipi jon t'jemi marrë me arbitra, me nuk e di, me blej lojtarë, me... Dhe janë gjona që dalin lartë e poshtë, jo po kemi bo, këte kemi bo atë, Tirana e fiton neshen vetë, nuk ka nevoj asë për arbitra, asë për... Sepse e kemi ngen, e kemi... Si që e tregoj dhe kupas, ka nevoj. Pa diskutim. Tani t'ju pyes me Kobe Bryant apo me LeBron James?
Me thonë drejten, Kobe Bryant është lojtari më i mirë që ka zbrit në erë në parket. Për mendimin tim, më i mirë se Jordan e se çdo kush. E them unë. Pasaj... Në ndrit? Po, besoj se ka... Kobe? Po, ka disnivel, sidomos në anën teknike, Kobe është... Më thonë një fotokopi e Jordanit. Me që jeni fansat Kobit, më gjeni cila është nga shprejet e Kobit, nga këto të dyja që ne kemi zgjedhur. Apo, gjithçka negative, presioni, sfidat, janë të gjitha një mundësi për mua që të shkëlqej. E kujtë është kjo? Mos është LeBron Jamesit kjo? E shohim ja. Kobe Bryant. Kobe. Kemi edhe një shprehje tjetër. Mos u trem nga dështimi, sepse kjo është rruga drejt suksesit. Këtë më duket, kjo e ka thonë, prapë, kam një Kobe. Më duket, po, nuk e di tash. Shprehje shumë... E, më duket e nga ke ftu këshu për kujtës. LeBron James. Nga ke ftu për kujtës, të udojshem se fitum. Tani, sepse jemi dhe në fund, drejt minutave të fundit. Si është kesh trajner një ishok skuadrës që e kanë Karaj? Është i gjojë mirë, sepse ne e kuptojmë, a i nga kuptojmë, dhe më thonë e një mëjmë një tjetërin, jo vetëm fush në lojës, edhe pjesën teknike, dhe më thonë merë mendim, japim mendim, dhe më thonë paka shumë bëjmë dhe rolin e stafit, përveç se e ndimëm ke fusha lojës, e ndimëm dhe ke pjesa tekniko-taktike. Dhe më për ne është i gjojë mirë, dhe më thonë është shansë që e kemi trajner, sepse është shumë i predispozuar edhe për t'indum, për t'indimu dhe lojtarët e ri edhe do të thonë është një gjë e mirë. Ju nuk e di çfarë dhe... mendimi ka a golli, po. E odhe kujë. Ju keni qenë dhe në kombëtare bashk. Po. Në dhomat e ndanit bashk kur ishit? Me i dhom kemi qenë. Me i dhom. Kush ka qenë rruga më e gjatë që keni bërë me kombëtaren? O, rrugë kemi pas. Marro shumë shpejt kjo emision. Shkur. Po, kemi pas të tranzitet, këshu, nga 7 orë, në 9 orë, për të qëmë për t'i këmbjellu Rusi, i pjesë e majmë në unisë në 3 mjesit, i pjesë unisë në 5. Po që, të më thëmë, ka pas më rrugë që në anin dhe 24 orë, 24 orë kohë. Më shpet mund të shkojë në Amerikë, se sa... Sa në Europë, ku kishim deshe. Do me thonë, ku kemi arrit në Bielorusi i herë, ma i men, ishte vend komunist, edhe plotësum edhe i formularë, më duke një 3 fleta, pse ka ardhë, a jesë murë, ku dihën, ca pytje këshu, si puna pytjeve që nga bëndë. Red, po e mbyllë me ty, a do futesh ke kjo shpia e më të famshmeve? Sepse kanë qarkulluar ca zëra, sigur, Redin Big Brother, Redin Big Brother. Po, po e fitova, dhe bedo më këshu, po e fitova, gjysme do t'a falë. Po, nuk kemi në atë lej nivelli me shku aty, sepse... S'na le profesori. Dhe që s'na le profesori, e para, kemi... S'le Tirana. S'le Tirana, se këshu, kjo Tirana kalon shumë gjona pa bo, këshu që... Po, është i gjo që ne se kontrollojmë do të vetën, me hyja aty... 24 orë, me qenë me mikrofon, këshu është që i e pështirë. Quna, unë ju falenderoj shumë që ishtit në studin e zona 30 dhe shumë sukses në sezonin vazhdim me skuadrën e Tiranës. Falimbej dhe ju për ftesën. Mirë miqë, kemi mbritur kështu në fund e emisionit dhe për ditën e sotme, do t'ju lënë në shoqërinë një klipin mbylles nga momentet më të bukura të basketbollit amerikan NBA, ndërsa takimi jonë i radhës do t'jetë nesër në orën 18:30. Mirë takofshim.